Svidimi i patriarkalizmit për mes angazhimit të djemve dhe burave në prinderim ishte tema e radhe së e forumit të organizuar nga zyra për djem dhe bura në kuadrë të 16 mëdhjet ditve të aktivizmit kundërdhunës me bazë gjinore. Temat e forumit kërkojnë për qëllin e të kanë fokusin në vetë në njërë që të rritë për inërit tjenë, sa ma të nga në rutinë në ty në të përdiqë përsej për kërë përkojdesjes dhe për inërimit. Qëtashtu janë edhe partnerët të cilat e për të në dhe bura operon gjatë gjithë gjat vitit, për të promovu dhe shërbimin e ri për babalartë e ri që zyra për të në dhe bura do të ketë dy vitë në vazhdim. Ta i pithot se bazuar edhe tek eksperienca e përdiqme, vërred një ndryshim mentalitetit tek prindrit e rinjë, ku janë të dy angazhuës në prindërim, por këndryshim duhet të jeti qëndrueshëm. Nga eksperiencë e punës për dishmi, në shohim që ka një nërshim, por e rënsishme që kë nërshim tjeti që nërushim dhe babalart bëhen model e, për promovimin e barazis gjenuar për fmit e tyne. Gjatë mbajtje se këti forumi referuan edhe petagog, ekspert e shërbimit social dhe vetërinjët,